Kontributet bujësore, kemi këtë vit paraqitjen shumë mirë. Por kemi edhe sektor tjerë ku korrigjime për ato masa të përjashtimeve që s'ka sjell efektivitet mund të projektohen. Për të kaluar këtë 30% ose 29% të paktën mbas 2 viteve apo 3 viteve, dhe na fatmesëm, ky është për mendimin tim një shqetësim shumë i madh që nuk reflektohet në kuadrin makro. Dhe së fundmi, mirëpres personalisht luftën ndaj keshit në ekonomi. Dhe këtu sigurisht jo vetëm në frym të një ligje të fiskalizimit që kemi punuar, por edhe në raport me nevojën për ta ulur keshën e ekonomisë. Ndërkohë, do doja që të sillen vëmendje përsëri edhe pretendimet ndaj deeurozimit, sepse edhe kjo është një çështje jo për pak e rëndësishme. Është punuar edhe me Bankën e Shqipërisë, është një marrëdhënie e kaherëshme me Ministrisë së Financave me Bankën e Shqipërisë, dhe në këtë aspekt do të kishim ose do të kisha një pyetje nëse ka plan për të luftuar deurizimin, duke eliminuar minimumi atë që rëndom e shikojmë në çdo kontratë notariale, heqjen e euros nga qarkullimi i çdo transaksioni në kontrata. Nëse ne flasim që keshin e ekonomisë duhet ulet, do të ulet gjithashtu dhe përdorimi i monedhës së huaj në kontratat që ndodhin në Republikën e Shqipërisë. Sigurisht nuk është një përpjekje vetëm e Ministrisë së Financave, po do të ishte një nevojë edhe kjo e shtuar për ta adresuar, ndoshta jo këtë vit, por ta pasur në afatmesëm, sepse është një problem pa aq rëndësishëm. Pyetja do të ishte, a ka një plan afat shkurtër edhe për betejën ndaj deurozimit? Faleminderit. Faleminderit zonja Denaj, te zonja Koliqi. Më falë, Iba. Po, ju luta. Faleminderit. Unë do të kam disa kërkesa. Ju thoni që përjashtohet të vëshëja për drutë zjarrit, për pelet dhe për disa produktet e tjera të drurit që shërbejnë për ngrohje. Dhe kjo do tjetë vetëm për vitin 2023. Sa është efekti, pra sa është të vëshëja që është për këto produkte për 4100. Dhe diçka tjetër, ju thoni për ligjin për tatimin me të ardhurat, por thotë që këto ditë ai do të dalin për konsultim drafti. Jo, është dorëzuar në kuvend. Është. Po, a ka ndryshime që atëherë apo është dorëzuar, sot e kemi, është në kuvend, është protokolluar, është. Mirë, dakord. Ibrahim me mikrofon. Deri në vitin, deri ju thatë që nga 40 deri në 50.000 do të ketë fasha që përjashtohet nga tatimi mbi të ardhurat. A është menduar diçka edhe për fashën 1.050.000 lek për lehtësim të tatimit? Pasi në ndryshimet që u bën në muajin prill, janë rreth 42% e personave të punësum që nuk kanë përfitu asë një lek nga nërshimi i tatimit mbi të ardhurat, disat e tjerë dhe në zbritje. Gjithashtu dhe në muajin shtator, kur bën nërshimet e tjera të pagës minimale, për sëri janë 6% e të punësuarve të cilve ju është bërë zbritje në pagë. A është menuar diçka edhe në lidhje me këto fasha? Faleminderit. Faleminderit zonja Koliqi.